Ky emision mbështetet nga Me I përshkrujt emocionet nuk e di, është janë emocionet që së mundesh me I përshkrujt, normal. Unë e dukem si kam lindë për këtë sport, dhe shpejtësinë që mri me formula nuk mundesh me I paramendu, do më thonë, këtë downforce që prodhon formula, fletat e formula, aerodinamikat e formulave, po tapin një shtypje në tokë që në kthesa jemi shumë të shpejta. Mund është me paramendu një kerë në autostrat që I granë 250 edhe pohin në kthesa. Maksimumin që mund është me bo me një kerë normal është 1.2G, do me thonë në forca lateral. Me formula në amrim derim 4, do me thonë qatë që ninti me 250 në kthesa me keri normal në herë 4 e kemi. Zendeli insistoi me të gjitha forcat që krahas sponsorëve gjigant botror në mesin e tyre të ketë edhe një biznes që udhëhiqet nga shqiptarët. Mbështetja normal si pari I babi im ka qenë prej fillimit, pikull kam kanë fëmijë, ajo është i realizu me mu, që s'ka pat mundësi, por edhe une nuk e kam pas mundësien më të mirë që tjera pilota e kam pas, edhe është jemi një bot pak veçant, pak më ndryshë, është jonë këtë njerës që me paret më dhoja, finansa ka në shumë edhe na normal, babi im një firmë, një kompani normal e ka pas edhe kemi pas shumë shtirë me mri deri këtu, por rezultatet në go-kart, në Formula 4 që I kam fitu kampionatin edhe kam shpresu në shumë që të marrë dhe një sponsor shqiptarë se bashkë kom dashtë me të regu edhe se shqiptar jam, se edhe nuk mund është më të regu shumë shqiptar kërse Gjermani të përkra e shtetit ka pru deri këtu edhe për qatë jam shumë jam lutë të takim dhe një sponsor shqiptar edhe për fatë mirë nga ka dalë sari Ajdini nga Ajdini shpedicion nga
Gjermania, që është me gjithë zemër, është ma ka dhënë fjallën që çka të bëhet na da arrim qëllimin, edhe me këtë motivim, normal ti nuk e di 100%, po me sa ma shumë motivim imi të shku për para, edhe do ishte një çfarë gjoje shumë e madhe për këtë shqiptarin të mrim ku dojmë në Formula 1. Pasi që doli i pari, edhe brendet e mëdha të veturave po garojnë që ai të pilotoj veturën e tyre. Aktualisht, shqiptari nga Maqedonia e Veriut është pjesë e klubit gjerman Trident, por kur hyri në këtë sport, nuk ishte gjithçka kaq e lehtë. Deri tani nuk i kemi pas financat kështu fenomenal që mujna me thonë, ok, ekipa në vitin e kaluat, këtë vjet në Formula 3 ka qënë prema, ekipa ma e mirë, që besoj të kisha grajt për prema, unë dhe fitojshë kampionatin, por kështu kam dalë me një ekip që nuk është të keqë, kemi pas 2 pole position, një fitore, 2 herë venin e 2, do më thonë podium kam qënë shpesh herë, po do gabimet vogla që më kanë qu pak mas në fund, as 50 pika nuk kanë mungu për kampionatin, po që ajo është dalimi prej një ekipës që është shumë profesional, shumë edhe që merë shumë para normal, edhe të tjerëve. Edhe tash normal, rezultate kam pas edhe interese ka nga anë sponsorimit. Në këtë vjetë kemi kështu, në Formula 2 janë 2-3 ekipa që më dojnë, që edhe janë të më shkrujt një me, po e nënshkrujt kontratën, po e nënshkrujt kontratën, po nëjemi prapë se prapë edhe pse të dojnë ato, prapë dojnë finansat. Dhe me thonë, kanë shku me shumë pak ma poshë për mu, në aspekt ekonomik janë të afru pak ma shumë. Besoj që në kontratë shumë në une qëka e kam shkrujt me nuk e kajnë tjertë, po prapë është një shumë e madhe që nuk është letë me pagujtë. Edhe për qatë që presojmë që të në bashkan qitën edhe tjertë, që ta kemë mundësin të tregoj une se në Formula 2 mujna me fitu edhe kampionatë. Synimi ti është të bëhet shqiptari par pjesëmarrës dhe pse jo fituesi Formula 1. Planet janë me shku në Formula 2. Një plan 2 vjeçar në Formula 2, që të jemi sigurt të bëjmë rezultate edhe të fitojmë kampionatin Formula 2. Normal do provoj edhe në vitin e arshëm, në qofse i grajmë, jam të folë kështu në qofse, por plani është 2 vjet në Formula 2, edhe unë du qatë pasionin une qka e jetoj, du me bo sa ma mirë, dhe me thonë, në qofë se ka mundësi, normal du edhe me thyrje korda, tash Lewis Hamilton, se është edhe e kam idol, Lewis Hamilton kam rri një do qëpa rekordet që shumë gatë nuk dhe thyrën, aman normal, du me mri me fitu gara, me fitu kampionat edhe në Formula 1. Njëherë ju falemndroj shumë këtëve që me përkrani në aspektën morale, që më shkruin mesajat, kom shumë tepër mesaja në Instagram, në Facebook, në media social, që është të knashtë si e madhe, më bëjnë shumë krenar, edhe si nga Gjermania, si nga Shqipëria, edhe shpresoj që ka dikush do të arrije në nivellet e larta në motorsport, po thamë, e kia ndër, duesh me jetu, duesh me provu, edhe mos me udërzu. Ndiqni Drivezone gjdo shtu në ora 17 në Klan Kosova.